Ditën e sotme në ambientet e pallatit të sportit Ramazan Njala është zhvilluar kampionati kombëtar i peshngritjes për të rinj dhe para të rinj, bazuar në kalendarin vjetor të aktiviteteve të planifikuara nga Federata Përkatëse. Rreth 70 pjesëmarrës nga të gjitha qytetet e vendit kanë ngarruar me njëri tjetrin, nga ku do të dalin në përfundim të aktivitetit edhe më të mirët. Antari i Komitetit Drejtues të Federatës Kombëtare të Peshngritjes dhe trajneri i ekipit kombëtar Kreshnik Leka shprehet për Adrianet se tradita vazhdon në këtë disiplinë, ku janë regjistruar edhe rezultatet më të larta në aktivitetet ndërkombëtare. Në bazë kalendarit vjetor, sot zhvillohet kampionati kombëtar të ri dhe para të ri, do të thënë U20/U17. Kemi një pjesëmarrje goxha të mirë, sepse ne kemi traditë të shmitje. Kemi moshe të reja, kemi numër në konsiderushëm sportistës, edhe femrat janë shtuar goxha, kemi rritur masivitetin, kati 70 pjesëmarrës. Në përfundim të gareve do ndajnë kupat për çdo grup mosh, U17 dhe U20, për meshkuj dhe për femra. Dhe në fund do vlerësohet dhe sportisti më i mirë i kampionatit. Në këtë moment që flasim, masat antikove nuk janë të liruara, po normalisht kjo reflektohet të rezultatet, duhet ishin më të mirë rezultatet, normal që me një vit ndërprerje ka pasur atë impaktin e saj pandemia. Po them që me largimin e pandemisë po përmirësohen gjërat. E ardhmja e sportit janë të rinjtë. Qëse ne e kultivojmë të moshët e reja, ekipet ato shkon puna zinxhir dhe normalisht do kemi edhe rezultatet larta të të rriturit. Tradita vazhdon peshqindje, se ne tashmë dihet që është sporti që ne kemi arritur më të mira në arenën ndërkombëtare. Puna vazhdon shumë, se kemi edhe trajner shumë talentuar dhe në këtë moment që flasim, domethënë kemi disa muaj që janë shtuar edhe 3 ekipe të tjera. Qëllimi i këtij kampionati është ndër të tjera zbulimi i elementeve të rinj, të cilët më pas do të përfaqësojnë vendin tonë edhe në aktivitetet ndërkombëtare.